Atëm, sa mund të marrin të rinë të përvojat pozitive dhe qka sielin rezultat këto loj konferenca? Kjo sa pash është samiti maj madhi të rinëve që organizohet? Atëherë është fati mirë që LDA-ja për jo krejan mundësi të rive nga Kosovë në pjesëmorje, duke filluar edhe për mu pajisë dhe me divizë, e lere më tjetë prezent një iri në shtetin e Kroacisë, ku pjesëmorja, thashe dhe maherët, ka qenë jazëkënisht e modhe, me folë në ndryshëm, me njerës ndryshëm nga fushat të ndryshme. Për ne është një përvoj jazëkënisht e mirë, sepse vitin e kalune kemi pos mundësi që ti dërgojmë rreth 53 në këtë konferencë, dhe nga kjo konferencë ka lindë edhe një bashkëpunim me një organizatë franceze, ku ne si të ri të LDA-s kemi pas mundësi të prezentojmë Kosovën në një panel diskutimi, duke të reguar potencialet e vendit tonë, po edhe rinin e vendit tonë, që është me të vërtet një potencial jashtëzakonisht i madhë.